Leoni Spari t'ju përshëndes gjithë edhe njëherë dhe t'ju falenderoj që jeni bashkuar për pjekjes tonë të përbashkët për të shkëmbyer idetë dhe mendimet lidhur me kërkim shpëtimin, por edhe për të projektuar të ardhmen e afërt dhe atë afatmesme të ti. Në përgjigje të nevojave të taksapaguesve shqiptar, por jo vetëm, në interes të cilëve është ky shërbim. Vendi ynë është nënshkruesi dhe ratifikuesi konventave ndërkombëtare, si dhe është antar i disa organizmave ndërkombëtare që kanë në fokus të tyre menaxhimin e hapësirës ajrore apo detare. Për pasoj, është dhe përgjegjësi për të organizuar dhe ofruar shërbimin e kërkim shpëtimit. Pavarësisht nëse flasim për veprim apo reagim, edhe në rastin e kërkim shpëtimit, mendoj se fillimi i mbar është gjysma e punës. E kam fjalën këtu për shpejtësinë dhe saktësinë me të cilën duhet të reagojmë të implikuarit e parë në një situatë kërkim shpëtimi. Të implikuarit e parë janë ata që ndodhen më afër zonës dhe më tej janë ato që kanë përgjegjësinë drejt për njerëzit e përfshirë në një situatë të tillë. Në emër të Ministres së Mbrojtjes, ju përshëndes dhe ju uroj suksese kësaj konference. Kjo konferencë bashkon komunitetin e angazhuar në operacionet e kërkim shpëtimit për të ndarë përvojën, për të zbatuar mësimet e nxjera dhe për të diskutuar mbi sfidat e zhvillimit të kapaciteteve për gatitjen, dislokimin dhe përdorimin efikas të tyre në këto operacione. Forcat e armatosura të Republikës së Shqipërisë, së bashku me institucionet e tjera shtetërore, kanë zhvilluar njësër operacionesh të kërkim shpëtimit, të cilat kanë nxjerrë në pa mundësitë e kapaciteteve tona ushtarake, por edhe mangësitë dhe hapësirat për përmirësim. Operacionin në ndihmë të tragedit Normand Atlantic, vitin e kaluar, apo përballja me situatën e krijuar në fund të shkurtit dhe fillim të marsit në jug perëndim të vendit, kanë qenë operacione të kryera në vështirësi në shpëtim të jetës së njerëzve. Ato kanë demonstruar aftësi dhe kapacitet, duke nxjerrë në pa edhe nevojën për bashkëpunim më të ngushtë ndërmjet strukturave shtetërore. Atëherë, të nderuar pjesëmarrës, konferenca është organizuar në dy seanca. Të nderuar moderatori i sesionit, të nderuar general, të nderuar atashe, të nderuar pjesëmarrës. Humbja e jetës së njerëzve dhe zhdukja tyre për shkaqe nga më të ndryshmet janë dukuri të pranishme në çdo kohë. Shërbimi i kërkim shpëtimit zvoglon humbjet njerëzore. Sa më shpejt të reagojmë, aq më shumë jetë njerëzore do të shpëtojmë. Operacionet për kthimin në normalitet pas një katastrofe kombëtare mund të zgjasin me muaj e me vite, por kërkim shpëtimi për jetë njerëzish është afatshkurtër.